Miqtë dashur, ne jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Edhe për gjithë ju që ndiqni lajmet, besoj e keni marrë vesh që kënga me lahut e treva e Serbisë tani më do të njihet në gjithë botën si vlerë kulturore mbrojtur nga UNESCO. Edhe ky vendim është marrë pikërisht dje dhe kanë gjallur shumë debate në qarqe ndryshme, pikërisht për arsyen se pse kjo pasuri është njohur si trashëgimi shtetit serb në një kohë kur lahuta është një prej elementëve më të përmendur në kulturën muzikore të vendit tonë. Edhe për këtë të flasim tani në studio, do të flasim me Zotin Vasu Toli, cili është muzikolog akademik, por edhe në linjë telefonike do të kemi Zotin Ferit Hoxha, i cili është ambasador i Shqipërisë në UNESCO. Për, i themi mirëmëngjes të dyve, mirëmëngjes Zotit Toli, mirëmëngjes Zotit Hoxha që i kemi telefon. Mirëmëngjes të gjithëve. Përpara se të nisim diskutimin në studio, Ori ka deklaratën e përbashkët të tre vendeve që Shqipëria, Mali i Zi dhe Bosnia Hercegovina lidhur me vendimin e marrë nga UNESCO dje. Dhe deklarata vjen ashtu si më poshtë. Ne përgëzojmë Serbin për regjistrimin e nominimit të kënduarit në shoqërimin e Gusle në listën përfaqësuese të trashëgimisë kulturore jo materiale të njerëzimit. Ne e konsiderojmë të rëndësishme të theksojmë se praktika kulturore të kënduarit në shoqërimin e Gusle është historikisht e pranishme dhe është një praktikë gjallë në një zonë shumë të gjerë të Evropës juglidore. Është në fakt një nga ato raste ku propozimi shumë kombësh do të zbatohej në mënyrë të përkryer. Ka informacione të shumta, të njohura, dokumente solide dhe dëshmi të mjaftueshme që vërtetojnë se të kënduarit me shoqërimin e guslet është një praktikë e lashtë kulturore, e praktikuar gjatë shekujve dhe e pranishme edhe sot e kësaj dite në disa vende të tjera. Shqipëria, ku instrumenti quhet lahut, Bosnjë dhe Hercegovina, Kroacia dhe Mali i Zi, ku gusle konsiderohet edhe si një instrument kombëtar. Ne kemi bindjen se si që dëgjuam edhe nga përfaqësuesi i Serbisë, ky nominim mbetet i hapur për një propozim të ardhshëm shumë kombësh me pjesëmarrjen e shteteve PAL që dëshirojnë ta bëjnë këtë edhe dhe ku arti në fjalë është një praktikë e gjallë. Vendet tona, domethënë Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina dhe Kroacia dhe Mali i Zi, tashmë po punojnë për këtë çështje. Zoti Hoxha, ju keni qenë i pranishëm në momentin që është marrë vendimi nga UNESCO. Si është arritur këtë vendim? Na shpjegoni shkurtimisht për gjithë ne? Po. Është një praktikë normale e një vendi i cili në përputhje me planet e brendshme të ekspozimit kulturor, në përputhje me inventarin e brendshëm të praktikave kulturore jo materiale ose siç janë edhe ndryshe shpirtërore, pra në këtë rast Serbia, ka bërë një propozim për të përfshirë në listën përfaqësuese të praktikave kulturore të praktikë kulturore jo materiale të njerëzimit, praktikën e të kënduarit, siç e quhen ata, me instrumentin e gusles. Mm-hmm. Pra, në përputhje me faktin që kjo praktikë kulturore është e pranishme në Serbi, në planin nacional, planin kombëtar, Serbia ka bërë të propozim. Propozimi është gjetur në përputhje me kriteret e vendosura nga Konventa e vitit 2003, i është paraqitur sipas të gjitha procedurave për një periudhë kohore që zgjat zakonisht rreth 2 vjet komitetit të përkatës, mm-hmm. dhe komiteti i përkatës në takimin e fundit që është mbajtur nga data 26 deri 20 orë në Mauritius vendosi ta pranoj propozimin e Serbisë. Në këtë mes pra, domethënë bëhet fjalë për një procedurë absolutisht normale, një procedurë që ndjekin vende apo grupe vendesh, meqense siç u tha edhe në deklaratë, ka propozime që bëhen nga një vend dhe quhen propozime kombëtare dhe ka propozime që bëhen për praktikë kulturore të cilat janë transnacionale dhe bëhen nga më shumë se një vend. Zoti Fatos, Ferit, më fal, sigurisht që të gjithë u alarmuam pak teksa dëgjuam këtë vendim, por duket sikur alarmimi vërtet vjen vetëm nga ajo se si na ka paraprirë Serbia në njohjen e këtij instrumenti që përkon shumë edhe me lahutën tonë. Qa, dhe më dhe, unë e kuptoj shqetsimin apo atë që quhet e kjo alarmin e shprehur në media që praktika e të kënduarit me lahut ose në gustet që quhet në vendet dhe tjera, do të njihej si praktik dhe do të quhej si një praktik e vetëm e një vendi. Në fakt, nuk është asë pak e tillë, vendi që ka bërë propozimin në këtë rast Serbia, ka paraqitur fenomenin kulturor që ekziston në vendin e vetë, do të kishte qenë absolutisht shumë e admirueshme që Serbia të kishte bashkëpunuar me vendet e tjera, meqense dihet botërisht që nuk është praktik vetëm serbe, nuk është praktik kulturore vetëm e aplikuar apo e gjallë në Serbi,
kjo gjë nuk është bërë, edhe pse ka pasur disa përpjekje nga disa vende, në rast në të rast nuk ditjen në DNA të një përpjekje nga Serbia drejt nesh apo nga ne drejt Serbisë. Ka pasur përpjekje nga Malizi për të bashkëpunuar me Serbinë, gjë që për arsye të ndryshme nuk është bërë. Do të kishte qenë absolutisht një zhvillim shumë i mirëpritur për më tepër, duke pasur parasysh një atmosferë të ndryshme të bashkëpunimit në mes vendeve të Ballkanit perëndimor 6, që Serbia të ftonte në këtë dosje, duke ditur që praktika është e pranishme në vendet e tjera, që propozimi të bëjë për bashkët nuk është bërë, po kjo nuk është derë mbyllur. Dhe pikërisht, ajo që ka bërë Shqipëria ka qenë për të vendosur gjërat në kontekst, për të theksuar së pari që nuk është praktikë kulturore vetëm serbe. Absolutisht. Që regjistrimi nuk i jep pranësinë Serbisë mbi këtë praktikë kulturore, okay. Dhe që vendet tona janë absolutisht të gatshme, madje janë duke punuar, për të bërë një propozim të përbashkët shumë kombësh, në mënyrë që praktika të njëjtë si e tillë në të gjitha ato vende që dëshirojmë dhe që luajnë dhe kultivojnë. Faleminderit zoti Hoxha. Zoti Hoxha, punë të mbar në përgatitjen e dosjes së radhës, edhe të falenderojmë për përgjigjet e para, por të lutem qëndroni në linjë sepse do të bëhemi pjesë e diskutimit edhe me zotin Toli, i cili do donim shumë mendimin tuaj në lidhje me vendimin e UNESCO-s. Momentin që u mor ç'a menduat? Si e pat vendimin e UNESCO-s? E pash, kështu siç e tha zoti ambasador, që në pikpamje të procedurës të rregullt, pra sepse është e drejtë e shteteve anëtare, të cilët kanë pranuar dhe ratifikuar konventën e UNESCO-s vitit 2003 për të regjistruar dukurit të trashëgimisë jo materiale në territorin e tyre, dhe njëkohësisht aspekti i dytë ishte një reflektim për kohën tonë të humbur për të regjistruar eposin dhe duhet të ishim treguar më të shkathët. Nuk është për probleme më të shkathët, ka një praktik të vitit 2012 që ka nisur prej 2012. Jo, ne mbyllëm punën përgatitore, domethënë. Dhe në 2016 është dorëzuar apo jo? Jo. Në 2012 pasi Shqipëria me një urdhër të ministrit e pranoi eposin dhe lautën si kryevepër kombëtare, sepse ka ca rregulla që duhet ta njohësh një në vend si dukuri dhe pastaj ta aplikosh për në UNESCO. Në 2012 Komiteti Kombëtar i Trashëgimisë jo materiale mori iniciativën për të përgatitur dosjen për eposin. Ishte një grup pune i rëndësishëm, i cili e përgatiti dosjen konform standardeve, ashtu siç e ka përgatitur në këtë rast edhe shteti serb, dhe për një arsye që për mendimin tim është ishte totalisht e gabuar, sepse ja, kjo na solli numrin e kohës, u propozua që të kandidoj së bashku me Republikën e Kosovës, ndërkohë që Kosova nuk është pjesë e UNESCO-s. Ky që është problemi. Domethënë u detyrua që të pristim dhe unë e kuptoj në një lloj kuptimi Do të bënim tamam, menduam, do bëj tamam këtë punë, nuk bëj fare. Është lënë që të merri emirqen njohja e lahutës brenda eposit. Jo, nuk ka të bëjmë atë, sepse lauta këndohet me laut këndohet eposi, po këndohet në vjetra forma të tjera të epikës historike, se eposi është legjendar. Por problemi ishte teknikisht, ne na duaj që të avanconim të vetëm përpara në atë moment, pasi siç e thash edhe një herë, iniciativa për të regjistruar dukurit të tilla në UNESCO është iniciativë e shtetit. Nuk kanë të bëjnë këtu institucionet shkencore, akademia, ato vetëm u kërkohet ndihma në momentin që bëhet dosja, por vendimarrja është politike dhe këtu shoh të vetmin, do ta quaja unë defekt, që ne edhe mbasi Kosova do dëshironi me shumë zemër që Kosova të bëjë anëtare e UNESCO-s dhe ta bërim aplikimin së bashku. Po mbas rrëzimit kandidaturës Kosovës në votimin e vitit të kaluar, ne duhet të kishim vazhduar gjithsesi. Pra këtu çaluam ne. Për këtu ishte një vetë çalim këtu është. Dhe e dyta është kjo gjë që është e drejtë ajo që thot ambasadori, që ajo është një dukuri që është e përhapur edhe në vendet fqinje, kanë parasysh Malin e Zi, si për pjesën shqiptare ashtu edhe për pjesën malazeze në Bosnjë-Hercegovinë, pa diskutim Kosova që është le të themi një epiqendër e rëndësishme e kësaj trashëgimie, dhe ajo që është pozitive dhe këtë duhet ta themi është që dhe në dosjen e kandidimit të Serbisë, domethënë unë lexova dosjen dje dhe sot, ata kanë pohuar që kjo është një dukuri e territorit të tyre, pra kanë regjistruar dukurinë e territorit të tyre, biles dhe brenda territorit është dukuri që praktikohet nga serbët, bosnjakët, shqiptarët dhe malazezët gjatë brenda territorit. Jo vetëm kanë përmend, por ka thënë që dukuria ka një shtrirje përtej Serbis pa marrë përsipër të interpretojnë faktin që cili komp është prioritar në këtë punë, sepse kjo hap një debat tjetër. Pra, kanë qenë korrekt në pikpamje të shprehjes për sa i përket dukurisë dhe e gjej me vend në këtë fazë që jemi,
këtë propozim që zoti ambasador ka bërë dhe me siguri do ta mbështesë edhe Ministria jonë e Kulturës, që kandidimi, pra të mos humbim asnjë ditë kohë dhe kandidimi për pjesën tjetër ku kjo dukurie e këndimit me laut në rastin ton, me gusël në rastin e popullsive slave, të bëhet edhe të përmbyllet dhe një si element, sepse ne boll element edhe çështje kemi ku nuk merremi vesh. Të paktën të kemi një praktikë përbashkët që aty ku kjo dukuri kulturore le të themi ekziston, le ta regjistrojmë, të njihet së bashku dhe pastaj problemet e originalitetit, të përparësive, të çështjeve që lidhen me vlerat artistike, të vërteta të kësaj, le t'ja lëm studiuzve dhe institucioneve. Ky vendim ndërkohë sa ndikon tek njohja e eposit të kreshnikëve? Sigurisht është avantazh. Këtë duhet ta themi. Domethënë, në pikpamje të regjistrimit i pari, është një lloj avantazhi për Serbin dhe në fakt këtu i ka prirë pak edhe le të themi ai shansi historik, teleshikuesit duhet ta dinë që interesi i parë publik për këngët kreshnike lindi me atë që quhet Homeric Question, kur dy profesorë të Universitetit të Harvardit, Milvan Peri dhe Albert Lordi në vitin 33-34 shkuan në Bosnjë-Hercegovinë dhe ka regjistruar për të parë lautarët, pesë lautarë. Të cilët njëri prej tyre ishte serb dhe katër të tjerë ishin dy gjuhësh, pra ishin shqiptar që këndonin edhe në gjuhën serbo-kroate. Pra, që kur u bë regjistrimi i parë, si më thën, gjuha serbe dhe gjuha shqiptare hynë së bashku në këtë le të themi trashëgimi të eposit. Ismail Kadareja ka një roman të mrekullueshëm që quhet Dosja H, që përshkruan le të themi historikun e marrëdhënieve mes eposeve tona, pra mes dy trashëgimive të Shqipërisë edhe Kosovës dhe Serbisë në këtë rast, dhe në mënyrë të veçantë për çështjen e originalitetit dhe të primatit kronologjik secili ka qenë i pari në këtë trashëgimi, dhe sigurisht studimet e shkencave tona albanologjike kanë provuar që kjo është një kulturë rrënjëse e shqiptarëve, sepse nuk ka si shpjegohet ndryshe që të gjitha vendet që janë fqinjë me shqiptarët kanë elemente të kësaj trashëgimie, por ky është problem tjetër. Unë dëshiroja të bëja një ftesë publike për institucionet tona shtetërore, për ministritë përkatëse, për ministrinë e jashtme dhe për ministrinë e kulturës që të lëvizin përpara me dosjen e eposit, pasi eposi është kryevepra jon kombëtare në Shqipërinë e Veriut, e cila na përbashkon të gjithë shqiptarëve, dhe së dyti jo vetëm me eposin, por edhe me kërcimin e tropojës, i cili është gjithashtu një kandidaturë fituese pa diskutim, edhe me këngët Maje Kraje, pasi ka nevojë, si më thënë, dukurit jo materiale të Shqipërisë Veriut të regjistrohen në UNESCO. Përpara se të bëjmë thirrje, kemi zotin Hoxha në telefon dhe bëjmë pyetjen më konkrete disi që çfarë është duke bërë aktualisht? Okej, dole me një deklaratë përbashkët me vendet e tjera në UNESCO, apo përgatisim tani dosjen për eposin e kreshnikëve, ku jemi, zoti Hoxha? Sipas duhet të falenderoj zotin Tole, të them që jam absolutisht dakord me gjithçka që parashtroi dhe ta falenderoj për kujdesin e veçantë që ka, për punën e vjetër që ka bërë, për kontributin e veçantë që ka pasur për dosje të ndryshme, domethënë, dhe për fokusin e veçantë që ka në lidhje me ruajtjen, mbrojtjen dhe trashëgimin e pasurisë pasurisë në Shqipëri. Tani, me dosjen, siç tha zoti Tole, dosja ka qenë përgatitur në një kontekst të caktuar i cili është i lidhur me Kosovën deri në vitin 2015. Në këtë mes, ne nuk kemi absolutisht asnjë sekond për të humbur dhe unë jam i bindur që Ministria e Kulturës është aktualisht duke punuar, është në kontakt me një apo me disa vende të rajonit në mënyrë që ne të mund të marrim trenin sa më parë për të paraqitur, unë shpresoj bashkarisht, sepse është absolutisht praktikë kulturore e cila do të merrte më shumë vlerë dhe do të kishte më shumë impakt, jo vetëm kulturor, por edhe përtej, nëse paraqitet si dosje e përbashkët e kësaj praktike kulturore në vendet tona. Ju do të njihen, jemi sigurt që Ministria e Kulturës do bëjë komunikimet e veta, por mund të them që është duke u punuar seriozisht për të mos humbur asnjë sekond, për të dhijuar mbi atë bazë të punës që është bërë dhe për ta vendosur në kontekstin e tij. Zoti Hoxha, ashtu siç edhe është diskutuar së fundmi, pse kaq e vonuar ky vendim? Ka munguar vullneti politik? No, absolutisht jo. Thjesht, zoti Tole shpjegoi situatën, domethënë punën e bërë në vitin që në vitin 2019, i cili ishte i lidhur në kontekst të caktuar, ashtu siç mendohej në atë kohë, që të bëj bashkë me Kosovën, në qoftë se kandidatura e Kosovës do të
do të fitonte për të qenë në UNESCO. Fakti që kandidatura e Kosovës nuk fitoi dhe siç dihet ka qenë një procedurë e komplikuar, për tre vota nuk fitoi, domethënë natyrisht që i la gjërat në pritje, siç ndodh rëndom nga njëherë, domethënë dosjet që janë më të avancuara avancojnë, Ministria e Kulturës ka qenë sigurisht e angazhuar dhe me dosje të tjera. Unë mendoj se dritë shile për miratimin apo jo. Jo, domethënë dosjet duhet paraqitur nga e para. Domethënë thjesht ajo që është e mira e kësaj është që puna është bërë dhe kam përshtypjen që nuk e di se sa do të avancojë përqindjen e punës, domethënë se duhet hartuar sipas kriterëve të caktuara, por më tepër që nëse është propozim me një apo me disa vende të tjera, duhet një proces bashkëpunimi dhe koordinimi me vende të tjera. Por gjithsesi, ne jemi jashtëzakonisht avancuar sepse kemi një dosje që ka qenë përgatitur e cila duhet thjesht përshtatur më do mendja, unë se kam parasysh tani këtu, por kam përshtypjen që shumë pak punë ngelet për të bërë. Dhe ne do të jemi në gjendje që më shumë shpejt ta paraqesim, shpresoj bashkë me një ose disa vende të tjera. Absolutisht shpresojmë. Zoti Hoxha, falenderoj shumë që ishit në linjë të drejtë për telefonike me ne këtë mëngjes. Faleminderit Zoti Tole. Edhe faleminderit Zoti Tole që ishit me ne. A mund të themi që kemi shumë për të thënë, por nuk kemi më kohë. Ne duhemi vetëm ju pat kishit dhe kufje në futëm siglen tani. Ideja është kjo, disa gjëra nëse nuk bëhen në momentin e duhur, kushtojnë. Këtë mësim nxjerrim ne nga sot. Faleminderit shumë, do të diskutojmë në programe të tjera. Zoti Tole, faleminderit. Miq dashur, ne shihemi nesër, kalofshi mirë.